Brukseli beson se vetëm presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić mund ta zgjidhë problemin me Kosovën. Kjo u deklarua nga gazetari prestigjioz gjermane Die Zeit në pyetjen retorike, sepse Bashkimi Evropian ende qëndron në krah të presidentit serb edhe pas zgjedhjeve të kontestuara të 17 dhjetorit, të cilat dëshmuan pra se në Serbi ka një mungesë të theksuar të demokracisë. Ndjekim. Në një editorial për Die Zeit, gazetari gjerman von Ulrich Radurner, duke komentuar konstatimet e organizatave ndërkombëtare për parregullësitë të zgjedhjeve në Serbi dhe protestat e qytetarëve në kundërshtim të këtij procesi, ka vlerësuar se Bashkimi Evropian ka mbetur jashtëzakonisht i eshtur ndaj manipulimeve në zgjedhjet e 17 dhjetorit. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka minuar ndjeshëm demokracinë e vendit të tij gjatë 10 viteve të fundit. Mediat praktikisht janë në linjën e pushtetit dhe opozita është e kufizuar. Sundimtari serb nuk i mbështet sanksionet e Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Dhe tani kemi manipulim të zgjedhjeve, shkruan gazetari gjerman, pra duke parashtruar pyetjen se si presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić arrin të menaxhojë gjithë këtë parregullsi dhe përgjigjja sipas tij është fare e thjeshtë, pra Kosova. Ndjekim. Në Bruxelles njerëzit besojnë se vetëm Vučić mund ta zgjidhë këtë problem. Ai shihet si njëri i ufort që do të përcjellë mesazhin serbëve se më në fund u humb Kosova që ishte dikur e tyre, por që asnjëherë nuk ka qenë e tillë, shkruan media gjermane Die Zeit.